Ondrrat e kom pa natën tri herë një ondërr. Djali ish bo 15 vjet i vesht edhe një dasëm. Dhe bo vjen mixha t'thirr në dy sahati për në dasëm, po banja bukën gati. Sikur me kon e vërtetë. Asht kallzom për shka e mënume. Tha nona pak e smute, tha, erdha me t'kallzu, mujsh me ardh me pa. Asht m'u çue me t'rrok shkelmi, tha, është dermakja e lem bon. Pse s'po kallzon drejt m'u bo burrë, që o vdek djali. Kush të kallzoj? Krejt çka të ka thonë djali në ëndërr, të ka dalë e vërtetë, edhe edhe orën kur vjen mixha ta ka kallzu, a? Pasha Zotin që më ka thonë, ëndërr që e kom pa tri herë, e kom përjetu ditën. Dhet djem dektë i kom. Asnjë tyre nuk ja kom pa këtë kanë hi në tokë pa i pa babën. Qaty një çikë e kom pas krah. Ato e përcjella qe ke me met. As ajo s'o e shnosh, as unë s'jam i shnosh. Po tash nashta sa çika nuk ka mujtun me bo hizmet djali, po dunjon ta hap e mytën s'ta hap. Ku mu djali osht vatani. E ku mu çika osht muhabeti. Shka me koni Qysh ka ndodh, qysh ka ndodh historia e Po tash ata kanë kanë dek të vogël. Veç një javë gjashtë javë dish. Tjerat janë pështue. Aty s'ka pas rrugë. Aty s'jam konë shpe. Aty bajramas. Edhe fal e des, fal e des, fal e des, dhet. A zhe bes një me të kallzu të parën djalë, që kum ra me flet. Pasha qet ditë xhumaje. Ondrrat e kum pa natën tri herë një ondërr. Djali ish bo 15 vjet i vesht edhe një dasëm. Dhe bo vjen mixha t'thirr në dy sahati për në dasëm, po banja bukën gati. Sikur me kon e vërtetë. Pet gjumit, pet, men. A pet qashtu, a pet në sabah jam nol, ja kom lonën mikit tem gjonë, edhe ai mo shkavi një, një bugarisht me mua, ai i mur, dhe unë e këshyri, hem, hem desh, hem këto e këshyri, se u kallabik u bon. Kur ka orë në dy, që ky Muharremi po vjen te une, se une pi shtapit jam konën sa me shkue. Në dy ora erdh ky, a? Në dy ora. Qysh të ka thonë n'ondërr? Qysh ka thonë? Edhe buka gati, çaj gati, kemi hangër bukë, kemi pi çaj, s'kemi pas kurgjo. Asht kallzom për shka e mënume. Tha nona pak e smute, tha, erdha me t'kallzu, mujsh me ardh me pa. Asht m'u çue me t'rrok shkelmi, tha, është dermakja e lem bon. Pse s'po kallzon drejt m'u bo burrë, që o vdek djali. Kush të kallzoj, është mëse s'ka punë, baba. Hube! S'ka fol, mo kemi shku te brigaderi, veç i ka kallzu, kemi hec. Je konë mjak, e ke pa shpinë e Muharremit, në qatë kodën, menjëherë, kum dale, kum pa hoxhën, tu kthy pi vorrë, s'e kum zonë, me shti n'tokë. Jam huq, e kum pshjellë cigare, e kum prit hoxhën edhe i kum dhanë selam, ja kum qit kutinë. Ka maru duhan, thash shka ka të re te unë, tha shnosh e mirë në atë dhe kishe pas një xhenaze të vogël, mos u mërzit. Asha ishin vllaznia shnosh, Rob tjerë shnosh. Allahi ishalla e pas çu në xhenet ai sabi është. Qetë janë shnosh. Po to hiç po mërzitna. Për me kia, jo vëllai. Allah e ka fal, Allah e ka marrë, po me pas myt dikush, shumë me flisno. Kurgjo s'o. Shka të fal Zoti e të merr Zoti, elhamdulillah. Kush faqe bardhë, burrë, ka me një cigare, hajde kthehemi, shkojmë te shpia, e hamë një kashare bukë, nuk erdh. Heci te poshtë shkova te shpia, bërtet bikat, E shuka punën menjëherë, për të mos kush nuk ka guxu me çel gojën mo mas meje. Me kajt. Edhe u nalën, u nalën ma shkurti, tani mo qerë s'i kom pa. Nuk i kom pa, veç e di që qështu ka ardhë hesapi, qyre duhet me... Domethonë kjo se shumë interesant. Krejt çka të ka thonë djali në onër, të ka dole vërtet. Edhe, edhe orën kur vjen mixha ta ka kallzu, a? Pasha Zotin që më ka thonë, onër që e kum pa tri herë, e kum përjetu ditën. Onda natës tri herë, ditën ki me pa me sy. Edhe të tha që në ora 2 vjen axha. A, po, po. Edhe në ora 2. Më në Edhe vjen Erdhe dhe hangrëm bukë sikur që mos me pas kurgjo. E mo ku ma përmene tani u përmesh se sapi. Osht keq që të shen. Po, tani qyre ti, mu s'më ka ndodhë veç kjo n'onër, mu më ka ndodhë edhe një dele. Qysh ndodhi? Dele, janë 1200 copa dhen, të rujtune, a jem më leftë. Në fushë që i kena unë i ladroj ke dhen, në kotorë në gjumsha. Tha je shnosh, po mend jo. E kum shku me do kepa, e kum ra me fletën, edhe një, një Ramadan ish tu qes tërbesh nër meje dhen. Ajo dele ka shku e ka përzi me dhen tina, ai e ka morr e ka pre e ka rep e ka çu në shpi. Pasha që ditë nuk ke rre njeri me ta shat bere ka ardh, veç ka thonë selamën alejkum alejkum selam rahmetullah rahmetullah në kom. Tha filoni e ka pre delen edhe ka rep e ka çu te shpia po ta baj Teklif, shko mos ja le likurën. Likurën nuk më ka me ta dhonë, ka me hi në be, me fëmijë me krejt ka me hi, thuj, shtatë copa dhen në aksham uki ka me t'i hongër tu hi në torisht. Jo në mal po te dera. E, dytën tha, ka me ti m'ja lyp tri herë, tha, dytën, tha, Nuk ka me ta dhonë apet, tha thuj lopën tle, ka me ta hongër uki tu hi në torisht, po viçi ka me t'ikë me ortone. Ti je konë fjet në onër. Unë në onër jam konë, po u çova shkonë të bolla me to s'ku me ty. Po qysh t'u paraqita? Ha, tret, tret. Si çka po? Që ku ku del për duhe? Për duke. Hije. Tretën tha thuj, selam alejkum, rahmetullah, po me, me ta qitë haberin para meje, hajde se ditë gjoli, Po me mos me çu likurën, ja me gjolin, e ka bo gjoli pi marrës pi ftyrës, s'un kum dhonë përgjegje, prit ta bi likurën. Tha, ta be likurën, qa qitja 20 mark. Si merr paret, mos ja merr një kat tesha gjurdimi tanë, tirqi. Ai, mos ja merr, i merr paret merrja teshat, si merr paret mos ja merr teshat. Ja kum bo këto tri pyetje, nuk ka dhonë fetva, për djalin shkoj e pruni likurën, po i pruni edhe i ka tesha, thash, qe paret. Unë e këti kum pru për sadake, nuk jam për sadake qe paret, po ndesh me marr paret, teshat janë tuat. S'e marr. E mur paret, i mur e teshat. Thash qysh ka he, a i more, a i more paret, a u dam qëtaj. Me Allah thash nesra dami, sot jo. Pse tha nesra? Asht gjashtë copa dhen. Edhe një dash kanë me t'ikën thash pi të rishës me ardhë në bylyk tem. Po me robë me kejt aty, edhe me ikë vend me ardhë te ti, ka, po ajo befasi e madhe, thash, a te shpia kemi mu, te stani kemi mu adhastis. Kjo konë fakt i gjallë. E ku morë ato, kum dalë rreth jezerit, vend, po ku motin edhe tani për me hi mi mshelë në turisht, aksham. Veç ju kum dalën, sikur lepret, pja, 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 vend kryt me pja, unë i dola veç në anë katranit. Ai me katran e, e men, e men, e men, trak, edhe i shtina në turisht. Në saba, lejnë qentë erë. Tha, a më shka në orë për me dhe në të, thash, po, e preve në një, ashtë nuk më ka falë Zotit për besh. Po i ban Zoti me me mi e qëtu i ki. Se dash gjo, dash e zanë, si të bëhet teklif, është mësafer. Thonë, kush pa, hiç pa, pa, pa i do na, a janë buk, hangër buk të na, ku një, një i Bredesonës, më nuza Bredesonës, i lypë dy më copa ven. Ai ja kish marrë me një shpellë e njo ja kish pre menjëherë. A mu m'erdh haberi tha kallxoj nuzës se çka ka pre dhent, thuj në filan shpellën e një dele ka pre 11 i kije, mos e koja tjerat. Unë kum çu dhent. Ka jezeri, edhe ai kanë çu anë e matonë. Ai ishte qetër brigadë, unë ish qetër brigadë, ma një, një firme. Kur më ka pa mue që po bi te jezeri aty, ai e mini se ka pre delen, që mi dha mue likurin. Edhe teshat, o çu bre nuza, bre nuza, dhe i kom gjetë dhe dhen, filan shpellën, po jo 12, 11, ta 11 e ke pre, tha, e ato, tha, nuk po bëjmë llaf, tha, që ato 11 bëmi. Edhe ja pështova vend. Është shumë... Shumë interesant. Da, interesant shumë, se jo pak. Edhe që dajnë, kur e shoh tri herë një unë për një natë, ka me nërë që pritë të vajtë.